Një tjetër aksident automobilistik me pasojë 30 plagostur është shënuar mëngjesin e sotëm në fshatin Libonik të Maliqit. Ngjarja mësohet se ka ndodhur gjatë kohës kur drejtuesi i automjetit me targa të Korçës, Sabri Çakëri, 52 vjeç, banor i këtij fshati, është përplasur me murin e një ndërtese në anë të rrugës Maliq-Libonik. Për pasojë kanë mbetur të plagosur Manjola Zhubanji, 25 vjeçe, e cila ndodhi në makinë në momentin e përplasjes, dhe 20 vjeçari Mario Dërdufi, i cili po kalonte nga njëri krah i rrugës në anën tjetër. Shkak për këtë aksident mësohet të ketë qenë shpejtësia e madhe. Tretë plagosurit ndodhen në spitalin e Korçës me plagë të rënda, por jashtë rrezikut për jetën.